على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O Allah, na i prano salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, na fal, na mëshiro të gjithë ne që jemi këtu, ja Rabbil Alamin. Mos na ndaj nga mëshira dhe rahmeti jot, ja Rabbil Alamin. O Allah, na mundëso të gjithëve që ta kryejmë dhe haxhin, ja Rabbil Alamin. Ata që s'e kanë kryer, ndihmoj, ja Rabbil Alamin, me trupat e tyre, me shpirtat e tyre, me financën e tyre, ndihmoj që ta kryejnë, ja Rabbil Alamin. O i madhi Allah, na fal, na mëshiro të gjithë ne që jemi këtu, ja Rabbil Alamin. Vem me gjinafër përpara madhnisë tënde, o Allah, na i fshi. O Allah, na drejto dhe na udhëzo në gjithçka që e fitojmë kënaqësinë tënde, ja Rabbil Alamin. O Allah, mos na ndaj nga namazet, ja Rabbil Alamin. Nga agjërimet, ja Rabbil Alamin, nga zekati, ja Rabbil Alamin. Mos na ndaj nga ato vepra që na çojnë drejt xhenetit dhe fitojmë kënaqësinë tënde, ja Rabbil Alamin. O Allah, na mëshiro të gjithë ne që jemi këtu. Ato që vijnë sëmurë, shëroj, ja Rabbil Alamin. Me një shërim dhe me një kthim në gjendjen më të mirë që kanë qenë, ja Rabbil Alamin. O i madhi Allah, ato që vijnë pa punë, jepu punë halal, ja Rabbil Alamin. Ato që vijnë pa bashkëshorte, djem dhe vajza, xhematit tonë, o Allah, fejoj, ja Rabbil Alamin. Jepu bashkëshort dhe bashkëshorte të hajrit, ja Rabbil Alamin. O Allah, ato që janë pa fëmijë, jepu dhe fëmijë, djem dhe vajza, të hajrit, të halallit, ja Rabbil Alamin. O i madhi Allah, ato që vijnë me borxhe, ndihmoj që t'i likuidojnë, ja Rabbil Alamin. O i madhi Allah, na fal, na mëshiro të gjithë, ja Rabbil Alamin. Sikur na bashkove në këtë ditë xhumaje, na bashko edhe në xhenetin e lartë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me të gjithë besimtarët dhe besimtaret, ja Rabbil Alamin. Për gjithçka të lutem, na e prano, o i madhi Allah. Ijjaka na'budu wa ijjaka nasta'in. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu na urdhëron që të jemi të drejtë, të jemi dhe bamirës ndaj njëri tjetrit. Allahu na urdhëron që të falim namaz. Namazi na afron tek Allahu dhe na largon nga çdo e keqe. Allahu të na i pranojë namazet tona.